11 vende pune me nivelin më të lartë të pagave, 2200 euro në muaj, janë të lira në qendrën e inovacionit të sigurisë dhe mbrojtjes. Ministri i mbrojtjes Niko Peleshi e ka publikuar thirrjen që vijon të jetë hapur për ekspertë të profileve të ndryshme që kanë lidhje me inovacionin dhe teknologjinë. Ne kemi ndërtuar, fal mbështetjes edhe iniciativës së kryeministrit, një regjim pagesash shumë kompetitiv edhe me tregun privat, por edhe me tregun europian. Të gjithë ekspertët do të paguen me një pagë bruto, po e them për thjeshtësi në euro, rreth mbi 2200 euro në muaj. Pra pagesa është kompetitive me tregun. Nga ana tjetër, ambientet janë fantastike, mundësit për të rritur dhe për të zhvilluar janë gjithashtu shumë mira. Duam ndërtojmë këtu edhe një komunitet me start-upe, pra me ide biznesi të sektorit privat, të fushave të afërta me sigurinë, mbrojtjen apo mbrojtjen civile, por edhe më gjër se kaq, të cilëve jo vetëm do t'ju sigurojmë ambientin, do t'ju sigurojmë mentorshipin, kemi ndërtuar një rjet partneriteti me kompanit mirënjohura. Ndërsa ka kujtuar afatin 18 janar 2024, ministri Peleshi fton të interesuarit për të bërë pjesë një prej institucioneve më të reja që synon zhvillimin e teknologjive bashkëkohore për zgjidhje të avancuara të problemeve në shumë fusha.